Durrësi është destinacioni turistik nga vendet skandinave dhe Europa lindore në këtë sezon. Pushuesit nga Norvegjia, Finlandë, Danimarka e Suedia janë të shumtë këto ditë buzë Adriatikut, të ndërsa të tjerë pritet të vinë. Hotelet cilësore përgjatë vijës bregdetare thuaj se janë të prenotuar për të gjithë muajt e sezonit. Elidion Delilaj, menaxheri një hoteli me 140 dhoma, shprehet se ato janë të rezervuara deri në fund të muajit gusht. Turizmi niveli është norvegjez, skandinav në përgjithësi, polak, po ka dhe shqiptar që vinë, që jetojnë jashtë, me banim në trojet shqiptare jashtë Shqipërisë, ka italian shumë. Do me thënë, shpresojmë që ky vit do jetë një vit i mbarë për ne. Infrastruktura dhe shërbimet që ofrohen kundrejt çmimeve që ende klasifikohen të lira prej turistëve të huaj, duket se i lënë këtë fundit të kënaqur, krahas natyrës dhe mikpritjes së shqiptarëve. Kemi ardhur nga Finlanda dhe është hera e parë këtu në Shqipëri, ku do të qëndrojmë për 2 javë. Njerëzit janë të këndshëm dhe shërbimi është i mirë. Ne po kënaqemi. Por nuk mungojnë as turistët që kanë ardhur pa ndërmjetësimin e agjensive, çka u lejon të qëndrojnë më gjatë në zbulim të Durrësit. E tillë është edhe kjo turiste me rrënjë në tetov, por rritur në Shtetet e Bashkuara. Është hera e parë në Shqipëri, jam këtu me të fejuarin dhe është tamam ashtu siç e prisja. Jam nga Tetova, por jetoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Duket se shkrimet pozitive në mediat ndërkombëtare, por më së shumti ndryshimet pozitive të vlerësuara nga veturistët, mund ta kthejnë Shqipërinë në një destinacion për pushime. Ndërkohë, aeroportin e Rinasit është ulur edhe superavioni amerikan Boeing 747, duke sjellë turistë që do të kenë në itinerar disa qytete të Shqipërisë.